Aktori i njohur pëson goditje në tru bashkëshortja kërkon ndihmë financiare për të përballur ndërhyrjen kirurgjikale. Aktori dhe regjizor i njohur shqiptar Genc Fuga ka nevojë për ndihmë. Bashkëshortja e tij Enerjeta Fuga përmes një postimi në Facebook thotë se i shoqi ka psuar një goditje në tru dhe po i nënshtrohet ndërhyrjes kirurgjikale në spital. Operacioni kushton 19.000 euro dhe shuma është e pamundur për të përballur nga familja e cila kërkon ndihmë. Enerjeta Fuga përmes postimit në Facebook kërkon ndihmën e kolegëve, por edhe të gjithë atyre që munden të solidarizohen për të përballur këtë shifër për operacionin. Ja dhe postimi plot. Nuk qenë ka e letë, por në këtë momente e kam domosdoshmëri. Genci po kalon një periudhë të vështirë, ka psuar një goditje në tru dhe në këtë momente po kryen ndërhyrje në spitalin Amerikan. Do i lutesha të gjithë punojnësve të radiotelevizionit nëse munden dhe kush mundet të ofroj një kontribut prej 200 lek të rinj për të patur mundësi të kem shumën 19.000 euro të operacionit, ndjes dhe konsiderat.